me bo do. Të gjithë qytetarët e Prishtinës e din se te xhamia e vogël te komuna ka qenë një hoxh shumë aktiv. Që e njihni të gjithë Mulla Osman Abazi. Mulla Osmani, që me mujtë të tërë nuk del me falë më namaz në gjami se ju kanë marë të dy kontë. E ka një smujtë skleroze e eshë në mduket. Do të thëtë nuk mund të levizë hishë. Familjeve të qojnë banjë, i dhonë mundësin me marë abdes krejtë ato sende. Tash ka fillu dhe dora me ju blokua po paralizua. Jo pse i ka ndodhë rasti Mulla Osmanit, po vërtet, asë një mëmë këtu në Prishtin, nuk ka qenë ma aktiv në gjami me gjematin e vetë. Pej dores tina ka ndalë qindra apo mira djem edhe bura që din me ledzu Koranin. Oshë njëri interesant që oshë në byllë gjami prej namazit deri namaz, pastaj prej namazit deri namaz. Dhe oshë pej të parve, pej trive që ka përkthyr libra. Shumë kush pej ju e ka ledzu e shenjat e kiametit, në vitet e 90-ta, si student, kur kemi qenë atje në Arabinë Saudite, është marrë me përkthime. Dhe në lëmin e akides, besimit, timanit, ka shumë kontribut. E vërtet, ne mendojmë ashtu Allahu e din më së miri, po ka qenë për hoxhallarëve më të devotshëm edhe më aktiv në xhamin edhe xhamatin e vet. Edhe më kujtohet në medrese kur kemi qenë, kur e falshëm sabahin, krejnë zonsat, me njëherë ikshin në konvikt me shku me hinër qebe, me flajt, gjdo herë i vetmi ka qenë në klasën e vetë, që unë bëllëte në klasë dhe ledzën të Koran, se i ka dhonë zoti, zot bukur edhe ledzim të rjedhshëm edhe të këndshëm. Dhe, kush e ka pa, vërtet nuk mundet pa u emocionu e qëfar gjendje ka ardhë. Mirë po me folë me të, jë që janë kohët, po vetëm falenderuës edhe me njësë Allahut, edhe krejt këtë e konsideran një prej proceseve normale që ndodhe në jetën e muslimanit. Andaj vlazen, bani dasat mëni, se me të vërtet kë vlajoni, kë hoqë ndëruar, i respektuar është pravua, këgja shumë. Se me sa mora veshune, 100.000 mdu këtë njën person për së pravajke me këtë smuj. Të me thonë, rasti rali, rali, ralish. Po elhamdulillah që është musliman edhe për balan. Andaj, edhe për këta po kërkoj për ju është të bëni da sa të mëni. Unë e di se në mesin tuj ka njerës të mirë, njerës të devatëshëm, njerës dashën të Allahot. Në do shtë të ndëkuj për ju është i pranohet daja. Edhe natën, kur të falin e namaz, apo kur të një të udhëtune për udhëtime në ndryshme, bëni da për atë person, për atë hoxh, e Allah ju është për bleft. Se zdije që na pret nesër, nuk jem të garantum, në shtë unë e te, tjetëri mund e mi qenë pozitën e ti. E lësë Allahun Gjeleshanuhu me emrat e ti të bukur që i ka dhe me cilësit e përkryrat të përsosura që t'ju ndihmon këtyne, po dhe të gjithë personave tjerë Allahu ju ndihmoft. Allahu i shëroft të smurët ton, i furnizoft të varfërit ton, dhe i qetsoft edhe i stabilizoft ata të shqetsuarit edhe ata të preokupuarit me halë dhe me brenga. Bini salavat dhe selame për pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam.